Kjo është pasuria e këngëtares Dua Lipa. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Të ardhura neto, 24 milion dollar. Paga, 7.5 milion dollar për vit. Emri, Dua Lipa. Data e lindjes, 22 gusht 1995. Mosha, 27 vjeçare. Gjinia, femër. Gjatësia, 1.73 m. Profesioni, këngëtare. Nacionaliteti, angleze. Përditësuar, 30 nëntor 2022. Vlera neto e Dua Lipa, 44 milion dollar paga e Dua Lipës, 7.5 milion dollar në vit. Biografia e Dua Lipa. Dua Lipa është një këngëtare, tekstshkruese dhe modele anglese me origjinë shqiptare e cila jeton dhe vepron në Britani të Madhe. Karriera e saj muzikore filloi në moshën 14 vjeçare, kur filloi të postonte kopertina këngësh nga artistë të tjerë në YouTube. Në vitin 2015, ajo nënshkroi me Arner Music Group dhe publikoi këngën e saj të parë, Ne Love. Lipa ka arritur sukses komercial me albumin e saj debutues, i cili kryesoi listat në disa vende, përfshirë Mbretërinë e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara. Ajo ka fituar çmime të shumta, duke përfshirë 2 çmime Grammy dhe 3 Brit Awards. Jeta e hershme Dua Lipas. Emrat e prindërve të saj janë Anesa, Embiemri Regja dhe Dukagjin Lipa. Nëna e saj është nga Shqipëria dhe babai i saj nga Kosova. Ajo ka dy motra më të madhe me emrin Rina dhe Lena. Lipa ka lindur në Londër të Anglisë, më 22 gusht të vitit 1995. Dua Lipa ka studiuar në Sylvia Young Theatre School. Karriera e Dua Lipa. Lipa nënshkroi me Arner Music Group në 2015 dhe publikoi albumin dhe këngën e saj të parë, Ne Love, po atë vit. Kënga arriti në vendin e dytë. Dua Lipa frymëzimi dhe aspiratat muzikore. Lipa filloi të postonte kopertina të këngëve të artistëve të tjerë në YouTube kur ishte 14 vjeç. Ajo përmend Christina Aguilera, Nelly Furtado, Sean Paul dhe Coldplay si frymëzimet e saj muzikore. Në vitin 2015, Dua nënshkroi me Arner Music Group dhe publikoi këngën e saj të parë, Ne Love. Kënga arriti në vendin e 7 në tabelën e këngëve në Mbretërinë e Bashkuar. Kënga e dytë e Lipës, Betheone, u publikua në tetor 2015. Lipa filloi të postonte këngë në YouTube në moshën 14 vjeçare. Një nga këngët që ajo postoi ishte një cover i këngës Just Give me a Reason të Pinkut, i cili tërhoqi vëmendjen e familjes dhe miqve. Kënga e saj të parë, Ne Love, arriti kulmin në vendin e 37 në tabelën e këngëve në Mbretërinë e Bashkuar. Album me titull Dua Lipa. Dua Lipa publikoi albumin e saj debutues të vetë titulluar më 2 qershor 2017. Albumi kryesoi listat në Mbretërinë e Bashkuar, Australi, Kanada, Irlandë, Zelandën e Re dhe Shtetet e Bashkuara. Në MB, albumi debutoi në vendin e parë në tabelën e albumeve në Mbretërinë e Bashkuar, duke shitur 72.000 kopje në javën e tij të parë. Në SHB, albumi debutoi në vendin e tretë në tabelën Billboard 200, duke shitur 111.000 kopje në javën e parë. Kënga kryesore e albumit, Betheone, u publikua në tetor 2015 dhe arriti kulmin në vendin e parë në Belgjikë dhe Poloni. Kënga e dytë, Hotter Than Hell, u publikua në maj 2016 dhe arriti kulmin në vendin e 9 në MB. Dua Lipa ka arritur sukses komercial me albumin e saj debutues, i cili kryesoi listat në disa vende, përfshirë Mbretërinë e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara. Ajo ka fituar çmime të shumta, duke përfshirë 2 çmime Grammy dhe 3 Brit Awards. Dua Lipa nostalgjia e së ardhmes. Future Nostalgia është albumi i dytë në studio i këngëtares Dua Lipa. Lipa e publikoi atë në 27 prill 2020 nga Arne Records. Albumi i saj i dytë debutoi në vendin e dytë në tabelën e albumeve në Mbretërinë e Bashkuar dhe në numrin 3 në Billboard 200 të SHB, duke u bërë albumi më i lartë i Lipës në të dy vendet. Albumi është përshkruar si një ode për disco, pop dhe R&B të viteve 70 dhe 80. Lipa bashkëpunoi me njësër producentësh dhe kompozitor në album, duke përfshirë Stuart Price, Jeff Basker, Jon Levine, Damon Albarn dhe Nile Rodgers. Pritja kritike për nostalgjinë së ardhmes ka qenë pozitive.
Shumë recensues vlerësuan performancën vokale të Lipës dhe prodhimin e albumit Faktike.com. Kënga kryesore e albumit Don't Start Now arriti në vendin e parë në MB dhe Irland dhe arriti në 10-shën e parë në disa vende të tjera. Kënga e dytë, Pysical, u publikua më 6 shkurt 2020 dhe arriti kulmin në vendin e tretë në MB. Kënga e tretë, Break My Heart, u publikua më 11 mars 2020. Dua Lipa Live Lop. Dua Lipa, Live in Session është një album live nga këngëtarja Dua Lipa, i publikuar më 14 maj 2021 nga Arner Records. Ai u regjistrua gjatë turneut të saj future Nostalgia në 2020 dhe përfshinte regjistrime të drejtë për drejta të realizuara nga Lipa. Albumi arriti kulmin në vendin e 10 në tabelën e albumeve në Mbretërinë e Bashkuar. Dua Lipa Turneu. Dua Lipa ka bërë një turne me disa emra të mëdhenj. Ajo bëri turne me Bruno Mars në 2017 dhe Coldplay në 2019. Në vitin 2020, ajo kryesoi turneun e saj, Future Nostalgia Tour, ku e përmbylli në mënyrë të mrekullueshme duke mbajtur koncertin e fundit në qytetin e Tiranës më 28 nëntor për nder të 110 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Stili Dua Lipa. Dua Lipa njihet për stilin e saj unik dhe të egër. Ajo shpesh përzien stile të ndryshme së bashku për të krijuar pamjen e saj dhe dekorin e çuditshëm. Lipa nuk ka frikë të eksperimentojë me pamjen e saj dhe po provon gjithmonë gjëra të reja. Popullariteti dhe Spotify streams. Ajo është një nga artistet më të transmetuara në Spotify dhe industrinë e muzikës. Që nga qershori 2020, Dua Lipa ka mbi 54 milion dëgjues mujor në Spotify, gjë që i shton vlerën neto të saj. Kënga e saj Don't Start Now është transmetuar mbi 1.6 miliard herë dhe është kënga e saj më e shitur. Arritjet. Lipa ka fituar çmime të shumta për muzikën e saj, duke përfshirë 2 çmime Grammy dhe 3 Brit Awards. Që nga viti 2021, pasuria neto e Dua Lipës është $30 milion.